Të nderuara familje të dëshmorëve dhe martirëve, veteranë dhe invalidë të luftës së ushtrisë lirimtare të Kosovës, përfaqësues të organizatave të dalë nga lufta, përfaqësues të institucioneve lokale dhe qendrore, deputet të Parlamentit të Kosovës, ish kryetar të komunës, të gjithë të pranishëm këtu të nderuar qytetarë të ushtrisë, me lejoni që në emrin tuaj dhe në emrin tim, që ju dëshiroj mirë se ardje, yjeve të këngës e bukur Shqipe, të estradës shqiptare, që me dekada i kënduan Kosovës e Shqipëris, dhe ishin motivim me frymëzim për shumë gjenerata, Arif Vladi dhe Liri Rasha. Edhe i grit jushe. Të nderuar të pranishëm, sot është një ditë e veçantë, është një ditë feste dhe gëzimi, e ndërtuar mbi gjakun e dëshmorëve, mbi mundin e sakrificën e popullit shqiptar për mëse 100 vite, e kulmuar me luftën e ushtrisë lirimtare të Kosovës, një ditë e madhe të cilën sot e 23 vjetë qytetarët e ushtrisë frymojnë lirshëm në vendin e vetë, në trullin e vetë, në vushtrinë e vjetër antike, në vushtrinë e Hasan Prishtines, në vushtrinë e qindra dëshmorëve dhe martirëve të cilët u flijuan për të sjellur lirinë Kosovës, për të sjellur për ta bërë vushtrinë të lirë. Gjithsesi, duke i falenderuar edhe aleatet tanë të cilët na mbështeten, Shtetet e Bashkuara, vendet e BE-së dhe NATO-n. Të nderuar të pranishëm, sot, kur po festojmë në këtë ditë, liria Kosovës, si kur shpesh herë, po cenohet dhe intrigohet në format të ndryshme, sepse i kemi çlirimtarët duke u përballur me një padrejtësi e cila s'do duhet kishte ndodhur në një drejtësi ndërkombëtare. Edhe pse ata janë brenda qelive të burgut të Hagës, une me disa shokët e mi i vizituam dhe ata ishin shumë të fortë, ata që ndronin dhe ishin më të fortë se na që ishin për vizitën e tyre. Ju banë të falat të gjithë juve dhe ju uruan ditën e shtirimit të vështërisë. Prandaj, pa humbur kohë, sepse do ja lëm vendin yjeve të këngës e bukur Shqipe, estradës dhe të tjerëve, sot, këtë ditë feste dhe gëzimi, e ndajmë të gjithë qytetarët të ushtrisë, e ndajmë me ne edhe artistet nga Shqipëria, unë dua t'ju uroj gjithë qytetarëve të ushtrisë, ditën e shtirimit të ushtrisë, lavdi dëshmorëve të kombit, lavdi martirëve të kombit, lavdi të gjithë atyre që ranë brez pas brezi për lirinë e Kosovës, falenderim për gjitha familjet e dëshmorëve, respekt për të gjithë ata që dhanë mundin dhe sakrificën, respekt për ish ushtarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës, që ne këtë sallë në mesin e tyre kemi edhe invalid, edhe ushtarë të cilët këtë vit si komandant Bekimi i ka hyrë edhe granata, copat e granatave të fundit pas 23 viteve. Urime vështre, urime gjithë juve, faleminderit.